Specialistët për hetimin e krimeve në policinë e Sarandës kanë referuar materialet në prokurori dhe shpallën në kërkim shtetasin OL 22 vjeç banues në Sarandë, pasi dyshohet se në datën 16 maj i ka shitur një sasi lënde narkotike kokain një shtetase të mitur 15 vjeçare, e cila si pasojë e konsumimit të lëndës narkotike ka marrë ndihmë mjekësore në spital. Specialistët për hetimin e krimeve në policinë e Vlorës referuan materialet në prokurori dhe nisi procedimi penal ndaj shtetasit S 44 vjeç banues në Vlorë, pasi ndaj tij ka bërë kallëzim Xhaxhaiti se ka ndërhyrë në rrjetin e ujësjesit në linjën e përbashkët pa lejen e organeve kompetente. Specialistët për hetimin e krimeve në policinë Imar referuan materialet në prokurori dhe nisi procedimi penal ndaj shtetasve FJ 51 vjeç banues në Dërmi, pasi ndaj tij ka bërë kallëzim bashortja, e cila pretendon se është dhunuar fizikisht prej tij. MB 55 vjeç banues në fshatin Vranisht, pasi ndaj tij ka bërë kallëzim shtetasi KL, se pas një debati verbal i ka dëmtuar varin e babait të tij. Po këta specialist referuan materialet në prokurori për vlerësim, pasi në datën 16/5/2025 në fshatin Bosh dyshohet se për shkaqe aksidentale ka rënë zjarr dhe është djegur një biç bar në pronësi të shtetasit EJ 22 vjeç banues në Tiranë. Specialistët e seksionit të trafikut urban dhe interurban në Vlorë dhe Sarandë kanë arrestuar shtetasit IL 63 vjeç banues në fshatin Bestrov, pasi u konstatua nga shërbimet në aksin rrugor Vlorë-Novosel duke drejtuar motorin pa leje drejtimi. CG 20 vjeçe banuese në Itali, pasi në aksin rrugor Ksamil-Sarandë është konstatuar duke drejtuar automjetin në gjendje të dheur dhe është përplasur me bordurën e rrugës duke shkaktuar vetëm dëme materiale. Materialet ju referuan prokurorive për veprime të mëtejshme hetimore.